Në tribunën e organizuar nga Ministria e Bujqësisë, Pylltarisë dhe Ekonomisë së Ujrave me bujqit në komunën e Kërçovës, nuk është respektuar ligji për përdorimin e gjuhëve. Sipas këtij ligji, në aktivitetet e organizuara nga ministrit, banderolat, posterat dhe materialet promovuese duhet të jenë në gjuhën maqedonase dhe shqipe, si dhe duhet të sigurohet përkthim gjatë zhvillimit të aktivitetit. Megjithatë, në këtë tribunë, as banderola e vendosur në vendin e ngjarjes dhe as fjalimet e diskutimet nuk janë shoqëruar me përkthim në gjuhën shqipe. Kjo e drejtë e garantuar me ligj në Maqedoninë e Veriut vazhdon të mos zbatohet në praktikë, ndërsa reagimet nga përfaqësuesit shqiptar mungojnë. Premtimet e mëhershme për mbrojtjen dhe avasimin e përdorimit të gjuhës shqipe në Kërçov kanë mbetur në nivel deklarativ e jo në zbatim konkret. Për këtë çështje, televizioni Uskana pyeti ministrin e Bujqësisë, Pylltarisë dhe Ekonomisë së Ujrave Cvetan Tripunovski si organizator i tribunës. Ai deklaroi se të gjithë të pranishmit e kuptojnë gjuhën maqedonase, duke shtuar se në Maqedoni gjuhë zyrtare është vetëm gjuha maqedonase, dhe se kjo është hera e parë që përballet me një vrekje të tillë. Министре, не знам дали имате и други материали, но ова главното големото го гледаме не е надвојазичност. Зошто не се почитуваат законите? Видете, кампањата која што води Министерството, мислам дека е разбирлива за сите. Така да не знам дали некој во салата не ја разбира кампањата која што го носи името, го слушаме гласот на земјоците македонско најдобро. Се пак законот си е закон. Мислам дека официјално закон е македонски јазик, така да мислам дека е разбирливи. Вие сте првиот кој што наоѓа забелешка на ваквата ситуација. Се гледаше тоа. Ndërkohë, nga komuna e Kërçovës janë arsyetuar duke thënë se përkthyesit në atë kohë nuk kanë qenë në punë. Pavarësisht kësaj, fakti që gjuha shqipe nuk është përdorur dhe ligji nuk është respektuar, kanë nxitur kritika në opinion, ndërsa përfaqësuesit shqiptar në pushtet, të cilët kishin premtuar angazhim për zbatimin e ligjit, deri më tani nuk kanë reaguar.